Vajza që u nis për shkollë i u kthye e vdekur. Kështu familja 17 vjeçare si Jehona Gashi, pas ditën e së martës u detyrua të hapë të pamën këtu në Jashanicë. Nxënësja e klasës së 12 u godit nga treni në Klin. Një këshi në kasir sa qikën tonë ka shkel treni. Epikluar dhe emlefosur duket edhe nëna e Jehonës, e cila fajn për vdekjen e së bijës, po jale shoferit të trenit. Se kur djenë për munol, a i duhet me lajmru si erdhë, për me ka përcy gjinja, se jo me shkeli. Por dëshmitarët e ka një verzion ndryshe për rrethanat e aksidentit që ndodhi rreth orës 12:25 minuta. Treni kënë të kërë dhe anina, stacionin e kemë që ato kënë të kërë pita e qikën stacion, edhe ka sferu trenin një 2-3 herë, për se ka një, se i ka bëtë në dëgjusin vesh, edhe ka morë pe, e ka kopi, ato tja ka kopë qonten, edhe ka ngrej ka për diktin e për tasu. E një shok i viktimës, Andronik Gjergjaj, dyshon se faji është edhe te sinjalistika jo funksionale. Kësha fajsu tash edhe trenin për shpejtësinë, se duhet me ditë edhe treni për rampat se s'jon rregull, se ai kur ka lënë këtej duhet mi pa edhe rampat, adin mi përcjell në i hera bin as bin, edhe ai me ullë pak shpejtësi. Prokuroria e PS konfirmoj se shoferi i trenit u dërguan në mbajtje për 48 orë, ndërka shtrupi i viktimës është dërguar për obduksion.